I urojmë Guljelm Rados shërim sa më të shpejt, me gjithë zemër dëshirojmë që ta kaloj. Çfarë mund të themi, Monika, në lidhje me lajmet më të fundit për sa i përket gjendjes së tij shëndetësore dhe situatës, ndihmës që situatës. Ndihma është që duke qenë këta aktor kanë ngel pak ta themi popullore pak të varfër dhe unë mendoj që kemi kaq pak aktor, na kanë ngelur kaq pak kolos të atyre viteve, sa mendoja që, ose mendoj, ose duhet në t'i bëjmë një lloj thirrje shtetit, që të nxjerrë ca paketa për këta aktorë, sepse po t'i numërojmë me gishtat e dorë, si që kam shkrytur dhe në statusin tim, nuk bëhen dot as 10. Le të krijohet një paketë e tyre, le të krijohet një, me sa di unë dhe me sa jam informuar dhe nuk e di saktësisht, ai nuk ka as edhe një pension të veçantë. Do të thënë, janë disa gjëra që neve nuk duhet të na humbasin në vëmendje, jo vetëm ne artistëve, po edhe duke ngritur zërin këtu me juve dhe ju falenderoj dhe ju Rudina që sot e bëtë këtë lloj thirrje për Guljelmin, duhet pa tjetër Ministria e Kulturës, duhet jenë drejtorët ata që t'i qojnë dhe t'i ngrinë sa më shumë këta pak aktor, këta pak thesare që kemi, se do të na duhet Guljelmi, do të na duhen edhe 2-3 emra të tjerë, sepse me të vërtet, unë di dhe i përkasa ti brezi që kam parë se me qëfar pasioni, me qëfar përkushtimi, këte gjironin, bazite vinin të bënin shfaqe në teatr, pasaj vinte prap makina e kino studios i merte nga ora 12, një natës, shkonin gjironin, pra janë gjitha ato energji, gjitha ato pasion, është, domethënë, nuk duhet i lëmë ti e harojmë. Dua të di pak në lidhje me situatën. Vazhdon të jetë i shtruar në spital? Vazhdon të jetë i shtruar në spital, sa mora vesh, tani më thot edhe Mimoza, një aktore e Durrësit, që i kanë mbajtur disa mjek në spitalin e Durrësit, nuk ka pranuar, do të ri të jeti të kurohet pranë Durrësit, pranë mjekve të spitalit të Durrësit. Nuk dëshiron të lëviz në Tiranë? Nuk dëshiron të lëviz për në Tiranë. Ajo është dëshire e ti, gjëndja është këthyre në një normalitet, dje kanë provuar të heqin intubimin këto dhe thonë që deri tani e ka trupi, ka reaguar mirë, kjo është lajmi fundi deri më sot, dëmë thonë, deri në këto momente që unë pyta pak aktorët e Durrësit, shpresa e tyre thonë që ne Guljelmi duam ta shikojmë përsëri me atë bicikletën, me atë që ai udhëtonte tërë kohën, një trup shumë me një fizik të mirë, vital si i këndshëm dhe shumë aristokrat në komunikimet me... Edhe unë me ai se kam njohur, kam pasur një bashkëpunim me të në fakt vite përpara dhe kam kujtime të mrekullueshme dhe respekt të jashtëzakonshëm, admirim për të.